Armando Broja nuk u përfshin listën e Burnleyt për miqësoren ndaj Ajax e zhvilluar në Johan Cruyff Arena të Amsterdamit. Skuadra holandeze fitoi takimin me rezultatin 2-1. Tekniku Niki Hayen drejtoi ndeshjen e dytë në krye të Burnleyt. Broja ishte titullar në dy miqësoret e zhvilluara në Shtetet e Bashkuara, por në rikthimin e skuadrës në Europë nuk mori as një minutë. Emri i tij është lidhur me një transferim të mundshëm në Serie A. Kujderes ka shfaqur Cagliari. Serie A është kampionati i duhur, mendoj, për Brojen. Aty ndoshta mund të rigjej veten, mendimi im. Pas gjithë këtyre dështimeve që ka patur sa një klub sa një tjetër, ndoshta Serie A në një ekip të dorës dytë. Se Serie A bën kollaj golin Serie A? Ma nuk më duket sigurisht kampionat që në Serie A mund të shënosh gola dhe mund të shpërthesun muesja e shumë. Një ekip si Cagliari mendoj që i përshtatet. I përshtatet, por edhe në një kampionat si Bundesliga. Qyteti, unë më shumë jam të kampionatet gjermane dhe kampionatet holandeze për atë, gjithë jetë hapur. Që të mbyll. Broja ka nevojë për pak diell, që të riktheta që ishte. Dhe në Angli nuk e ka diell. Turi? Ka humbur një shans. Për mua ka humbur një shansë dhe kjo nuk është sepse të jesh lojtar i Premier Ligës dhe kaq i preferuar për shumë e shumë vite, Broja për mua ka humbur një shansë. Ardhja në Itali nuk e di. Ore, Muçi tani 25 milion Aston Villa është lajm i madh. Te Aston Villa po edhe Frankfurti me sa diun ka interes për. Po 25 milion do t'i japi Trabzonsporit. Ka bekan Beşiktashi. Sot ishte një ndeshje miqësore mes Trabzonsporit dhe Eintracht Frankfurtit dhe është diskutuar, duket sikur kishte një diskutim për Muçin dhe edhe Frankfurti është në lojë. Edhe Frankfurti është në lojë. Dhe duke marrë parasysh se Frankfurti është një ekip që mund të jap hapësira, por edhe Bundesliga është një kampionat që i lejon sulmuesit të zhvillohen dhe lojtarët si puna e Muçit që përgjigjen një lojë të lirë edhe të jenë më shumë me lidhje me portën direkte. 3 gola, Maksuti ka shënuar? Po. Sot e kam djeg live. Klevis? Është aktivizuar minutën e 78 në zgaboj, ka shënuar minutën 83, 5 minutë nga hyrja dhe i ka dhënë barazimin ekipit tij. Një sulmues që shpërtheu te ekipi vlonjat dhe që u shit shumë shpejt jashtë. Kur më thoshin sa trajnerë që nuk bëjnë këta të kategorisë parë, nuk bëjnë këta të kategorisë, e kam pasi diskutim, nuk i them emrat. Ka qenë dhe ditë marrin në tele. Por si s'bëjnë këta kategorisë parë? Ndoshta të janë më të mirë. Kategorie parë tha për të luajtur në biznes superior. Tani shite dhe i jep 1 milion euro atij. Dy nga këto këtu janë kategorisë parë. Po gjithë nga kategoria parë më fillon. Edhe David Copperfield nga larje pjatave u bë. Filloi, si të fillojnë?